Sherebella. Përshërimin e shumë sëmundjeve. Shkenca ka dëshmuar që Sherebella ka veprim antibakterial dhe antikërpudhor. Preskon dhe forcon, ndihmon kundër dhimbjeve dhe temperaturave të larta. Mund të reduktoj nivelin e glukozës në gjak, gjë që e bën të dobishme tek diabeti. Ka dhe veti të tjera. Mikët popullor shpeshherë konsiderojnë Sherebellën si një ndër ilaçet më të mira. Sherebella ose ndryshe latinisht salvia. Shkenca ka dëshmuar që Sherebella ka veprim antibakterial dhe antikërpudhor. Preskon dhe forcon, ndihmon kundër dhimbjeve dhe temperaturave të larta. Mund të reduktojnë nivelin e glukozës në gjak, kjo që e bën të dobishme tek diabeti. Praktika ka treguar që në mënyrë të shkëlqyeshme pastron gjakun dhe po ashtu ndihmon nxjerrjen e sekrecionit nga organizmi. Në mënyrë pozitive ndikon në qarkullimin kundër gjakderdhjes dhe inflamacioneve. Sherebella ndihmon kundër të vjellave dhe diarrezës së shpeshtuar, ndërsa më mirë se çdo bimë tjetër ndihmon punën e zorëve dhe stomakut. Në mënyrë të vavorshme, gjithashtu ndikon në problemet femërore. Përmirëson tonusin e mitrës, ka efekte antikërpudhore, ndihmon tek rregullimi i menstruacioneve, vendos ekuilibrin hormonal dhe parandalon problemet e menopauzës. Acidet hlyrore që gjenden në Sherebella kanë veti antiseptike, antivirale dhe antimikotike. Çaji i Sherebellës me mjalt dhe lëng limoni bëhet një përbërje shumë e mirë për gargar, për bajamet dhe grykut e skuqura. Madje përdoret nga tenor të ndryshëm për të përmirësuar performancë vokale. Dërshekuj, çaji i Sherebellës është përdorur për të kthjelluar mendje dhe për të stimuluar funksionin e trurit. Sipas studimeve, duket se Sherebella mund të ketë efekt pozitiv për pacientët që vuajnë nga sëmundjet e Alzheimerit. Ne gjithashtu do t'ju mësojmë si të bëni lëng Sherebelle. Një kupë gjysmë gjethe Sherebelle e freskët, 1 litër ujë dhe 10 kokra star anise. Përgatitja e kësaj është shumë e thjeshtë. Duhet të zim gjethet në ujë për 15 minuta. E kullojmë, derdhim lëngu në një shishe sterile dhe e mbylli mirë. Përdori për freskim të fytyrës për të pastruar lëkurën me një pambuk të cilin e keni zhytur në të, ashtu dhe për të dhënë një aromë të këndshme në trup. Qofse ne bëjmë një çaj me një kupë ujë që zjen dhe një lukë të vogël Sherebelle të tharë ose dy lukë të freskët, e lëm 5 minuta, e kullojmë, i hedhim pak mjalt dhe limon dhe këtë çaj e pim një herë në ditë nga një kupë për 10 ditë radhazi. E bëjmë pushim për 3-4 ditë dhe më pas e rinisim. Duhet pasur kujdes te gratë shtazana dhe ato që ushqejn foshat me gji. Nuk duhet ta përdorin çajin e Sherebellës, pasi mund të ndikojë në kontraksionet e uterusit, si dhe në uljen e prodhimit të qumshit të gjirit. Sherebella konsiderohet si një nga bimët më shëruese në botë dhe kategorizohet një nga ilaçet më të mira. Kjo bimë rritet në shpatë gëlqërore, në kullota, nga zonat e ulta e deri në ato alpine. Gjethet e saj përmbajnë vaj esencial 2%. Çaji i përfituar nga Sherebella përdoret për pastrimin e gjakut kundër dhirrësive gjatë natës.